Hallo! Wohin in Mexiko? Mira! Mira! A tu caca! A tu caca! Zarida, werden Lokana? Asë shëtë që s'jam vetëm, jam e mikun ti më të mirë. Hugo Sanchez. Meksikano. Zarife, unë e pëthëm që je vetë lokal. Unë thashtë që s'jam vetëm. Muchachos Katunaros. Katunaros? Si, si. S'kom qafë. Si, si. Zarife që ki me konë vetëm! E për një men tash do t'jem vetëm, a? O, bre, po pritoj me dik, bre, Zarife! Po, a? Që tash një mojone? Po për një men, po s'ka poskja. Po nërë të ngërë hëllë hëllë. Puh!